Sulmuesi i kombëtares Myrto Uzuni festoi mbrëmë 31 vjetorin e lindjes. Një ditëlindje e veçantë për beratasin në praninë e shokëve të tij. Ai u surprizua nga mbrojtësi Elseid Hysaj, i cili kishte në dorë një tortë dhe shkoi pranë tij për të fikur qirinjtë. Gjithashtu në sallën e ngrënies ndodheshin dhe lojtarë të tjerë të cilët i kënduan këngën e ditëlindjes. Pasi fiku qirinjtë, beratasi mbajti një fjalim para shokëve. Jam shumë i lumtur që e festoj ditëlindjen time me ju këtu, është kënaqësi të jem këtu, i uroj mirëseardhjen stafit të ri në kombëtare, përfundoi Uzuni. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në këtë komunikim për media nga stadiumi Air Albania. Jemi këtu me dy lojtarë të kombëtares shqiptare, mesfushorin Julian Shehu dhe sulmuesin Myrto Uzuni, të cilët do t'i përgjigjen pyetjeve për grumbullimin e kombëtares në lidhje me dy ndeshjet ndaj Izraelit dhe ndaj Luksemburgut. Ndërkohë, sigurisht që këtë konferencë për media e ndiqni dhe live stream në kanalin tonë të YouTube. Fillojmë me pyetjet për Myrto Uzunin. Së pari, Myrto, u bëfshin 100, duke qenë që ke dhe ditëlindjen, dhe shpresojmë që bën një paraqitje të mirë ju personalisht dhe ekipi në këto miqësore. Ajo që dua të di është si ka qenë ky takimi i parë me trajnerin e ri dhe çfarë ka ndryshuar në atmosferë, në grumbullim, diçka nga epoka Silvinjos me epokën e re të Maran. Faleminderit për urimin. Normalisht kur stafi është i ri, sjellin edhe sistemin e ndryshëm. Tani me trajner ri preferon të luaj ultra ofensiv. Edhe siç ka ndodhur më para ku ka qenë trajner sulmuesat e vet ka shënuar gjithmonë gola. Përshëndetje, Sabina Meter, RTSH Sport. Tani u bë me radhë, bëm edhe 100 edhe gjithë të mira, se pamë edhe festën që bët, atmosfera duket pozitive në kombëtare, megjithatë në aspektin personal ka pasur zëra në mediat sportive për një rikthim përsëri, të paktën siç shkruajnë edhe mediat për në Turqi, të pëlqen të qëndrosh në Amerikë apo po mendon një rikthim? Çfarë do ndodh me të ardhmen e Uzunit? Jo, normalisht unë kam kontratë me ekipin e Austin, kam pasur një ofertë shumë të mirë në janar, edhe kemi qenë, do më thënë, ka qenë afërsisht e mbyllur si transfert, por në momentet e fundit është prishur për shkak sepse edhe klubi Austin nuk ishte edhe shumë prurje në ekip. Myrto, Kristi Serdari, Klan News. A me ndjeni që me ardhjen e trajnerit të ri, të gjithë nisen nga e para, fillojnë një cikël të ri dhe vendet po ashtu në formacion janë të hapura? Po normalisht, secili do të tregoj veten, gjithë lojtarët kanë kualitet, të gjithë mund të luajnë titullar në ekipin kombëtar, pasi janë lojtarët më të mirë të Shqipërisë, edhe siç e thash, të gjithë kanë mundësinë për të luajtur titullar. A mendon se do të jetë ky cikël i ri për ty individualisht që të rikthehesh në ekipin kombëtar si ai protagonisti që ke qenë ndoshta më përpara? Po normalisht, siç e thash edhe më para, radhë parë i uroj shumë suksese trajnerit Silvinjo. Kemi bërë sukses me atë trajner. Për sa i përket trajnerit ri, siç e thash, nëse ti e shef eksperiencën më të para ku ka qenë si trajner, sulmuesat e tij kanë shënuar shumë gola. Edhe uroj që të ndodhë kjo gjë në kombëtare. Myrto, përshëndetje, Flori Thomaj. Trajneri i ri ka marrë objektivat, po them, vendi i parë Ligën e Kombeve dhe kualifikimin evropian. A i kanë dhe lojtarët të njëjtat qëllime? Faleminderit. Po normalisht kur luan për ekipin kombëtar gjithmonë ke qëllime pasi po luan për kombin, edhe ne duam që të dalim të parët në Nation League edhe normalisht të kualifikojmë për Europianin. Këto janë qëllimet që na shtyjnë përpara. Në qoftë se një lojtar nuk ka atë urinë edhe dëshirën për të luajtur Europian apo përfituar, atëherë nuk është i mirëpritur në ekipin kombëtar. Tani vazhdojmë me pyetjet për Julian Shehun. Juli, përshëndetje. Gjatë gjithë edicionit të fundit, trajneri ish trajneri Silvinjo është pyetur nëse do t'ju jepte mundësinë juve që të ishit më pranë portës. Shpresoni që me trajnerin e ri, duke qenë se njihet si një trajner i cili luan në sulm, do të jetë një mundësi dhe për ju që të tregoni dhe aftësitë përpara portës, ashtu siç po bëni dhe tek skuadra juaj. Përshëndetje. Mendoj që çdo trajner ka ato idet dhe mendimet e veta për sa i përket lojtarëve dhe pozicionimit lojtarëve në fushë. Nuk e di nëse do jem më përpara apo do vazhdoj të jem të njëjtin pozicion. E rëndësishme është që sa herë të jem në fushë për mua personalisht bëj maksimumin për kombëtaren dhe të jap më të mirën time për ekipin. Kështu që nuk e di eksaktësisht se ku do jetë, sepse edhe trajneri ka ato idet e veta për lojën, kështu që nëse do jem përpara do bëj maksimumin, nëse do jem mbrapa do bëj prap maksimumin. Kam një pyetje kështu të drejtë për drejt. Me largimin e Silvinjos dhe me ardhjen e Maran, mendon se në kombëtare duhet të ndryshojnë disa gjëra? Çdo trajner besoj kur vjen në ekip kombëtar ka idet e veta, siç e thash më përpara dhe do që ta krijoj ekipin me bazë të ideve që ka, kështu që normalisht që mund të ketë ndryshime, çdo gjë është normale për sa i përket ndryshimeve përderisa trajneri është i ri. Sa të rëndësishme janë këto dy miqësore, duke qenë se në shtator kemi sfidat zyrtare Ligën e Kombeve, sa e rëndësishme për idetë që trajneri do përcjell ndaj lojtarëve dhe filozofinë e tij të lojës? Po, unë besoj që këto dy ndeshjet janë shumë të rëndësishme për ne, për sa i përket vazhdimësisë që do kemi dhe ndeshjeve që janë për Nations League në shtator, kështu që këto janë dy teste të rëndësishme për ne, do të bëjmë maksimumin dhe të krijojmë atë identitetin ton me trajnerin e ri. Pas një zhgënjimi që ishte në play-off, tani që ju jeni në miqësore, por a mendoni më shumë që miqësoret do ndikojnë për të krijuar grupin në të ardhme dhe afrimet e reja do krijojnë rivalitet për ju dhe a do ndjeni nën presion ju vetë si lojtar? Patjetër që këto dy ndeshje janë shumë të rëndësishme për të kriju identitet për ndeshjet në vazhdim që kemi dhe sigurisht që çdo lojtar i ri që vjen në ekip kombëtar e meriton që të jetë në ekip kombëtar përderisa është këtu dhe çdo pozicion dhe çdo vend në ekip kombëtar është i hapur për gjithë secilin dhe do luaj ai që e meriton të luajë. Kjo është edhe pyetja e fundit. Faleminderit për pyetjet. Ndërkohë, kombëtarja ka nisur zyrtarisht grumbullimin dhe ditën e sotme do të zhvillojë seancën e parë stërvitore, e cila do të jetë e hapur 15 minuta para për mediat. Sigurisht që stërvitja do të nisë në orën 18, ndërkohë ditën e nesërme trajneri Maran dhe një lojtar do të dalin përpara mediave në konferencën zyrtare përpara ndeshjes me Izraelin në orën 16:30 këtu në Air Albania. Për përditësime sigurisht për lajme nga kombëtarja, na ndiqni në kanalet tona zyrtare si në rrjetet sociale, po ashtu edhe në YouTube. Faleminderit dhe shihemi nesër.